Mirë kemi i rikthyer, është momenti, do të flasim tani për zhvillimet në Partinë Demokratike. Ka zhvillime, janë përcaktuar tashmë që do të marrin zgjedhjet më 29 korrik. Ka deputetë të cilët nuk janë dakord. Madje një ndër ta ka qenë edhe sekretari i përgjithshëm, le të themi, i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, por edhe deputet të tjerë. Unë do të diskutojmë këto momente me zotin Sajmir Korreshi, deputeti i Partisë Demokratike në qarkun e Fierit dhe përgjithsisht në qytetin e Lushnjës. Zoti Korreshi, përshëndetje. Zoti Korreshi, edhe njëherë përshëndetje, më dëgjon? Përshëndetje, ju dëgjoj, po. Po, faleminderit. Zoti Korreshi, ju kanë shkarkuar nga posti kryetari të Partisë Demokratike? Në Lushnjë kam fjalë. Shkarkuar apo ngarkuar, nuk e di më tani çfarë bëhet, por me të thënë drejtën, ka pas një komunikim, më dërgoi një nga ata, i që nuk e di çfarë është, çfarë punë bën. Me të thënë drejtën se tani janë bërë gjithë mëdhenj, kur ikin shumë mirë, janë bërë gjithë mëdhenj, nuk e di çfarë punë bën aty. Po më thënë që ka punu në bashkijë dikur, edhe kjo ishte vetëm informacion që ta, po pjesë kryesisë, një nga ata të kryesisë, ka marrë atributet të bëjë gjithë shka atë e brëna, ka dërguar një qarkore, qarkore që pëllon me propozame, a propozim, si mund të qërë, duke që e qërë propozame. Për të vendosur cilët do t'jenë kryetarë të degve, ose ata që do të merë me të të madhin proces, të jashtë zakonshë për të. Po ju, si shi të bënë më parë në DNI për këtë shkarkim, ndërko që edhe Zoti Bardhi u duku në që ditur, kur u pyet për këto ndryshimet e për këto vakancat? E kush do t'i bëjë, po, nuk e di nëse ka marrë atributet që ka nejë sekretat dega, po jo, po. Kjo propozamja, i gjanë dhe tyre, si ke besu se to trakte partizane në kohët, që to është lefte, në mërë të popli, edhe kjo njëtë a gjerë, njëtë i format, në kjo. E t'i kushtë të bukra që propozamen e kryesonte, a i që ka qenë të kure internuar, si puna ime, tani ka marrë rol në persekutorin. Dhe kjo është me dhimshme, dhe përten, a i që e fletë për dekomunistizim edhe marxizm-leninizm, pra bën akte si partije punës. E ke fjallën për Ali Bejajnë? Po, a i kështë, po nuk e ditë, tani gje veti, tani unë tjethe, unë stashtje, po, a i që gjithë jetën është ndërru për fjallën e lirë dhe kundështon mendimin ndryshme, kuptonë? Madhe kjo është këshu absolutit me madhe, po nuk e di, a jam të partija demokratika, apo të partija e ku di unë qëtë me marxiste, leniniste, ko, që asë në veri në njëherë, rrana, me ka 30 vjun, e jepte në herë fjallën, e jepte mendimin ndryshme, pra vërstis, pas e të poshë, do të shkarkojmë bësi, edhe këtu kështë ndodhe, do të shkarkojmë bësi, pra, me përsi për të shpërdaj një nga të antarët përshis të pasi lojë atributit, që të shpëndaj një qarkore propozame mi distira, po me bukraj se thonë që Sajmiri, me nuk e dinim se kështë ishe vërë një tjetër se nga ishe nuk ka qenë në mbjetët e kryesis të kryetarve, ndërkoj që Sajmiri, o është për ditë Sajmiri për këto takimet e për dëzvërtare, s'ka mungur kur, o s'ka një tjetër, me gjithë atë, ndoshta ata kam bërë të torre drinin e takimet dhe ose ditë, por për takimet e tjera, Sajmir Korreshi nuk paramungon. Zoti Korreshi, që po ndodhë realisht në Partinë Demokratike? Duke cikur po kryot një fraksion Partinë Demokratike zyrtare, nuk e një vetim ju për shumëll, ka dhe deputetet tjera. Ja ta shpjegoju, nuk ka fraksion mbre në Partinë Demokratike, nuk ka një dyzin. Një pjesë e kryesisë që kërkojnë menzitim zjedhe për gjetë kryetarë kësa e partije, dhe me shumë gjasë, rafi që kanë, sepse djetë njërësit bashkëpëtorët të më tafër të kujtë janë ata zotri, dhe pjesa tjetë që e deputetve, që e kundështo, për dhe një pjesë e kryesisë, gjithë, kjo ka nevoj për i përqes gjithë përfshirës, nuk kërëse nuk kërkojmë zgjedhje, por duhet me bërë një përqes gjithë përfshirës, ku është e keqja këtu, në ndryshimi, si mund të fresësh një kuventi kur s'ke sekretar dege, kur s'ke kryetar dege, kur s'ke kryetar profesionesh, ku ke në kryesisë dege. Karanë të gjithë, si puna, si qëra sistemi nga iranianët, ka shumë karanë dhe kjo pjesë për dhe rezultare. Pra në qovë se ti nuk e një parti, nuk e një antarë, këtë zhjithë është kërëta. Si shikoni ju të... Tu ishë ndryshimi. Mi po kishin ardhë me i këshu, nga që gjithë kishin ardhë o burët i bimë deputetëve. Por fakti që ndronë, që legitimitetin e kse për dhe rezultare ka majtë pikërishë të 2 vjetë o deputetët, se ndryshë dhe kështë i kjo punë.
po të ishim të gjithë deputetët e Berisha, siç ishte, kjo punë kishte mbaruar. Pra, s'kishte se si krijohet legitimitet kjo parti kur do të ikshin të gjithë, pra do ikin edhe deputetët. Tani dikush mendon atje se deputet, më thënë, këta që ka punuar bashki janë më pasion më shumë vota se sa deputetët. Po kupton se kjo është absurditeti i gjithë gjësor, nuk është në taf më madhe ose në gjë madhe. Ndaj që them dhe mendoj që nëse ka zënë vapa, gjërat bëjt vetën, po më mirë është para se të kishë si të propozamet, e kupton, e mirë është që kojnë një vete pasqyre. Zoti Koreshi, ju do të qëndroni në Partinë Demokratike pavarësisht, sigurisht, ju e një deputet i saj, nuk diskutohet, po pavarësisht këti akti që është ndërmarë ndaj jush, se dhe i diku me atë që gjohë... Po, si mu... Unë jam vetë higjienike, po unë jam musliman dhe unë laj zakonisht. E kupton? Çfarë konsiderojmë këtë? Tani që të flas pa dorash ka si unë i quaj të tillë se nuk është akti, po kush e prodhon këtë? Në qofse aty është një propozim thash, është një propozim që kanë bërë për këtë sinigodesh. E kupton? Unë absolutisht, unë jam të Partisë Demokratike, ka pas vitin që jam të Partisë Demokratike, pavarësisht këtë. Por nuk jam për Zotin Bashë, për këtë në Zotin Bashë. Ja kam thënë dhe ati ditën e indë, me që e kishe shumë, dhe i vetë si ishte, tha, jo, po... U takuat edhe të kajo kafja e parlamentit, qëfar të fa? Të mështë të kafja e parlamentit e ishe me i zyrë atje, sepse unë kisha sëqeron të pozicionën e ti më për lidhe me njarët që ndonë atë ditë, këta i kërkuam, bashkë për Zotin Sule, se s'ka ndodhët në njëherët në presi besë njërin shpiton, kjo është gjithë gjeja. Më thënë, edhe pse kemi mendime ndryshe. Më thënë, ishte një, unë e konsideroj dhe Zoti Sule po ashtu si më konsideron, një prerë mbes që në bë, brënda shpisë tonë, kajsh. Dhe bë për gjithë duke qenë se ishe mbështetit si të ti, ata më të flakët të ti, pa tjetër që bë për gjithë fillimisht Zotin Basha. A i thotë distancojnë, por nuk ka parë në akt distancimi unë. Prej ti, përveç se me fjallë, tha distancojnë, po vetëm kajsh, jo, duhet tjetë me akti, po me dy standarte. Sa ta tjetë që së mund për dëni përjashtoj Zotin Basha, kur së dëni, që bë? E gjithë. Zoti Koreshi, ka disa antartë kryesisë, cilët unë edhe i kam intervistuar, kur i kam pyetur për e qëndrimet që përmbajnë disa deputet, ndërta edhe ju sigurisht, janë shprehur se deputetet kam përgjegjësi dhe ndoshta këto qëndrime e kam personale dhe po çojnë ujë tek mulliri i rithemelimit i Zotit Berisha. Nuk ka as ujë me kjo parti, as rrua dhe as mulli. Nuk e di mulli me erë, me këshu që që kanë, por qëndrimet e mija unë i kam pasë që të fillim personal. Absolutisht qëndrimet e mija i kam të koordinura dhe me degëm, po është. Nuk diskutojë parë, fa. Ardhë kohë që Lulzim Bashën nuk e do njëri më burë, unë nuk bëjdo të fështë. A i qovë se do të vitë parti me zorë, aty e ka emri, letë këthe e emri pra, dhe të maron fitmi, nuk e njëri të pa. Unë s'du të merë me këtë pjesë, unë du të merë me asi bëtë partia madhe, a bëtë në të lojë forë partia madhe, unë kam bindje që jo. Dhe të një rrasë e shkojmë kjo parti i këshu, dhe të shikojmë sa votët të vëtëve, sa deputet të marrë, më dhe në këmëtun, a ime duke të talë me ka njërës në i që në dhe dhe ka gjithë? Ju kur të bëhet procesi zgjedhjeve, do votoni më 29 korrik? Po që fletë, marrëm pjesë të kjo proces, do të rejtimojmë të proces, jo me do plëtsojnë letë, të përshqesë në bëdo. Ti me mëngojnë 21 kërëta partije, paske luksin ti të heqë, këta të lushë, da të një dhe i tjeli. Po dhe të një, të deshë të e i lushës, pra të deshë në 6 marës e i lushës, të deshë në 14 maj, të një që zdo lushëzim bashkë nuk të duhet me. A, mre, u që... Po për... Një për deklaruar në njëherë, asë që dikit e rethemelimi, asë jam rethemelimi, unë në bindjen timet plot që partijet dhe mërtijet bëhet madhe, duhet që Stali Berisha mos të kandidoj me, të hajë procesa mos të kandidoj me, Lulzim Basha mos të kandidoj me, dhe me i tjetën që i që u duke edhe sekretar, absolutisht a i letë kandidoj të aprovoj për dojë. Por nuk mos të kandidojnë gjithë ta që morën kosto, që në hapëm punë me njëri tjetën, sepse ne kemi shatë demokratët, dhe jemi shatë dhe kemi shatë. Më kupton, të njësi mundet njërës që janë sharë dhe kanë sharë, që kanë hedhë vrerë nga demokratët dhe kanë marë vrerë prej demokratët, të mund bënë partinë e madhe. Nuk mundet.
Dhe kjo është logjika që kanë dhënë çdo deputet. E dyta, ne nuk kemi thënë fare hajtë atë që partin tek Berisha. Po themi, duhet me dalë teren për të bërë gjithë përfshirës e mas 14 majt, njerëzit urrejnë të gjithë, urrejnë të gjithë të tërën. Par, urrejnë Berishën, Bashën, ne, gjithë me ratë, që në latë pa fituar, pa pushtetë. Më të toni denë? Po, pra, po, a keni ju një propozim, apo kolegët tuaj, si mund të bëhet e madhe kjo parti demokratike pa Bashën dhe pa Berishën, për shumë? Po pse më të burë dhe, qartë, kur lini për dhe, pa tjetër, ishe gjallë Bashën dhe, dini që do vide Bashën në 15 vjetësh? Pse më burë dhe, pa tjetër, of diqe në veri tani dhe nuk do bërë që i prije më bërë në mori Amerikanë? Jo, ideja është, a mund dali një kandidat tjetër, pse s'ka dalë për shumë? Po pse më burë dhe, 52 deputet gjithë i gjërandër janë aty, edhe janë vetëm këta 2-3. Në fakt, ka dal një kandidat, Koreshi është Gjergj Hani, një ishi përndjekur i cili do kandidoj për Ballë Bashës, ka shprehur dëshirën për të futur në garë. E vlerësoj shumë, nuk e njoh personalisht, as kam në vlerësoj që ka hyrë, se cili të aprovoj brenda Partisë Demokratike, isha la qofte a i miri, ta vëmë janë demokratët. Koreshi, pyetja ime e drejt për drejt tjetra është, a duhet ju thatë ka deputet aty cilët kanë integritet? Si ju apo edhe tjerë, pa të shim. Integritet, mërë. Por vetëm tani, disa jam bërë, shiko, nuk flasë do të prasi kolegë që nuk ka integritet. Po, jo, më lërë të ambaroj. Një pitë e deputetve jam bërë më shumë tifoza se që duhet. Po, aty, asë një deputet nuk merë përsi për të garoj. Ky është problemi, duhet dikush që të garoj, e kupton? Po, shiko, do që e para njërë, nuk mund të thua shti që dua unë, po nuk e ti të ca partije do garojsh. Në kuptoni den, tani po pretendoni, shko, pytja ime dhe në komision, ati në mbredhe kërësia ishte. Por zotri, ju doni një parti të madhe gjithë përfshise dhe fituese në 2025, apo të gjini kryetarin kësaj partije, meni edo 3, 4, 5, sa do mari, dhe qa do mërzite në shdo 2 vjetë, apo shdo 4 vjetë me Berishën, të shumohet kjo partije me perspektivë. Kjo ishte pytja ime drejtur kërësisë. Unë jam për një partit madhe, fituese gjithë përfshise, brenda 2025. Si bëhet? Mendimi dhe gjykimi im, duke qenë se të gjitha palat kanë shartë gjitha palat, duke qenë se ne kanë anët e morë gjithë proceset, po kështu dhe ky proces po do bëhet keqë, mos keqë, do përfundoj në përgjykata, në për mure gjyqesh, vëdion, shkallë para, pele, vëdion, do vazhdoj partia e vite gjyës të më di. Unë mendoj dhe gjykoj që vetëmi organ dhe kështu ka qenë, dhe që ani doli ndryshme, vetëmi organ që është i zgjedhur nga demokratët, si të rethemi limit, po dhe për ata që mështinit për dënë zyrtare, sot janë vetëm një, janë deputet, që kanë marrë votat e gjithë demokratët, më dhe ata që dhëmë Bashën dhe Berishën, dhe për, të 52 deputetët duhet të kenë kurajnë, poshqenësën, dhe të marrin hapin për të ullur gjithë Bashën dhe gjithë një zgjidhë. Zgjidhë e i me kush është, dhe nga shtatorit. Pra, partia jonë priti 2 vjetë. Ne kemi nëzirë vendime absurde që të blokohet për të bëtë gara për kërëtar të vjallinim dhe një përzirë dhe 4 maj. Ka një më mblinë dyshimi se dhe dje ka përbur. Kjo kryesi që ka vendur, që ka vendosë në vendim, a mos kishte në prapasken këthimin e bashkët të shikoj që të kumbi Berisha dhe të këthejmë të ustajnë, dire? Por shemë, unë më mblinë dhe kjo dyshim, nuk duhet të besoj, apo besoj, kjo është qështë që këtë vështrimin të një, se që po ndodhin gjerë. Por me të që po ndodhin, shikoj që kjo, njerëja pas anrofu ka rritin për të elen tjetër. Më dhe në shmendurier, se në kam fut në shmendurier të tjë edhe ata, e ta një thonë, këtë idiotizm ke më shtetje e bërë dhe, pasaj, vjen pjesa tjetër dhe të temë, orë duhet garë gjithë përfshirësit. Po më dhe kytë do të garoj Lulzim Bashën. Po më do garoj dhe Berisha, po në të Lulzim Bashën. Se pëse këshu i bia pëse, se së mund e të dhështë ti në garoj, do garoj unë që i ka. Po, në rasën e Berishës është non grata, kjo ka si edhe ndarjen të pëdëja. Pa tjetër. Pra ne fëthem dhe unë që ti kënë gjithë. A hapin kramë me burë të rinë aty, a ti kënë farë nga pëdëja? Jo, absolutisht. Se cili do t'jarë kontributi, kontributi e shtyre është i vleshën për pjesë mështeset dhe mështesin gjithë demokratën në bërë. Nuk do se një Koreshi të bëjtë kryetarë partijë demokratike. Por nuk mund të bësh një PD
me listat të cungura, do bëhet çevikimi listat vetëm ata që duan bashkë. Pse më PD-sh kjo? Po janë Partia Demokratike, po njerëzit kanë lënë gjakun Partia Demokratike. Është qartë. E kupton, më kjo nuk shkon. Tani duhet logjikisht ti thresin arsyes, sepse po shikohet shantati kryesisë që marr rolin që nuk informojnë për këtë ndryshim as sekretarin e përgjithshëm. E deklaroi dhe sekretari i përgjithshëm? Ju e gjithë vetë keni intervjuz vetë, që thotë sekretari i përgjithshëm nuk di në gjithë për këtë qarkore, nuk di çfarë është. Kush i bën këto më vonë? Organi më i lartë sot në këtë parti Gazmend Bardhësh apo jo? Ligjërisht po. Atëherë kush i bën këto? Kush i bën këto? Gazmend Bardhësh ka kërkuar zyrtarisht thritjen e Këshillit Kombëtar apo jo? Ka kërkuar. Po. Tani të tjerë thonë jo, po pse thritet Këshilli Kombëtar? Po pse kush e vendos këtë? Kush ka kërkuar Këshillin Kombëtar? Ai është organi më i lartë midis dy kuvendeve. Kaq. E kuptoj. Mirë. Korreshi, unë të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi, faleminderit për kohën. Faleminderit. Faleminderit. Ishim me deputetin e Partisë Demokratike në qarkun e Fierit për qytetin e Lushnjës, Samir Korreshi, për zhvillimet në Partinë Demokratike.